historikisht PD-ja pavarësisht insinuatave që janë bërë, nuk ka qenë parti e dhunshme. Ka respektuar principet demokratike. Edhe në gjitha protestat që kemi zhvilluar, janë zhvilluar në mënyrë paqësore. Kjo frym e të qenurit paqësor do të vazhdoj, por edhe rezistenca jonë do të vijë duke u rritur, në kuptimin që ne nuk mund të lejojmë për shembull që për çdo ditë ente Partia Socialiste, Taulant Balla, Lindita Nikolla, Edi Rama, të mund të përjashtojnë grupet tëra deputetësh. Nuk ka ndodhur kur në 30 vjet demokraci që të përjashtohen deputetët në mënyrë tillë, pa shkak. Ajo që kërkojmë ne është që të vijë Edi Rama dhe të jap llogari për aferën e me Gonigalin, të cilin nuk po e bën, ka më shumë se 3 javë që shihet si mi vrimave dhe ka bllokuar punën në parlament. Një skandal kaq i madh, i përmasave të tilla që ka trazuar gjithë media ndërkombëtare, s'mund të kalohet nga kryeministri si një ngjarje krejtësisht e zakonshme ku ai nuk ka lidhje dhe nuk hetohet. Përjedhoi edhe qëndrimi ynë në parlament do të shpërcohet edhe më tepër me të gjitha mjetet që mund na krijohen atje për t'u përgjigjur asaj sjellje të majorancës. Pavarësisht përjashtimeve, se tani dita ditës ka më pak deputet të Partisë Demokratike në kuvend.